emisione. Teknika çfarë bën në tregoja? Teknika. Teknika, cila teknika janë ata? Serenak. Serenak është e krahas. Serenak, ë? Aha. Me këmbën nga jashtë. Dhe me këmbën nga jashtë? Po çfarë të bën ajo me këmbën nga jashtë? Ti është ti çfarë bën mua? Më rrezon? Po, të rrezon. Më rrezon, ë? Tu ana ne kemi futur që 3 vjeç në judo. Që 3 vjeç në judo. Ne jemi 3 vëllezër, kjo është mbesa ime dhe ishte vajza e parë e familjes tonë. Edhe faleminderit. Edhe u startuam direkt 3 vjeç dhe sot kam marrë në pjesë 2 aktivitete dhe kam marrë medalje. Sa vjeç është sot tuana? Jam 7 vjeç. 7 vjeç, tu bëte 4 vite në judo. Po. Kam mësuar hapat e para, imagjino ku shkoj 10 vjeç do jetë start. Vërtet ë? Duhet filloj patjetër një fëmijë që 3 vjeç që të mësoj judo. Apo është shumë herët, ndoshta. Ju e keni futur se jeni të gjithë, po. Jo, është shumë mirë sepse ne nuk do ta çojmë direkt tek aktiviteti serioz. Ne më shumë do bëjmë lojra, akrobaci, disiplina, që të mësohet me rregullin, të mësohet një grup me njëri tjetrin, lojra të ndryshme, të marrë ta dëgjoj trajnerin, të marrë leje ku të bëj diçka. Domethënë, si puna e ushtrisë. E qartë, po. Dhe me anë të moshës, duke ardhur, duke avancuar me teknikat, me gjonat, duke ardhur, duke futur edhe pak ndeshje me kundërshtarin, të kuptojmë pak rivalin me njëri tjetrin. Po nuk mund të shkosh direkt tek zhëja, duhet nga rripas, siç e shikon për shembull rripin e verdh. Fillim është i bardhë, i verdhë, i portokalli, është shkallë shkallë. Pra e ka kaluar rripin e bardhë. E ka kaluar rripin e bardhë. E ke kaluar ti tuan rripin e bardhë. Tani shkon për të portokalliun, një gradë lart apo më lart? Një gradë, po si ja bën ti që ta marrësh portokalliun? Duke mësuar teknika. Më shumë teknika? Po. Sa shpesh bën ti shkon në palestër për të mësuar judo, për të stërvitur? Shtunë dhe diel. Gjithmonë shtunë dhe diel ja atje. Apo e ke pushim? Po. Shkon atje shtunë dhe diel. Po nuk bën asnjë ditë pushim ti? Bënde shkollë dhe sport, i ka të dyja. Nuk du të shkëpus fara nga shkolla, shtu në djelë, ne gjithmonë kemi palesën hapur, sepse ne kemi klubin e Tiranës, edhe klubi jonë është një nga palesës që ka dalë me të gjithat peshat kampion. Edhe sërvitim nga dhe dyre në ditë, dhe nuk është se vetëm nëzirin një element, ne nëzirin shumë element. Tra njëri që është Kurçull Haj, vlajim i dytë, ka korë sukses e këtë vitjarë zakonçme duke marrë kupat europiane, si për të rinjë, si për të rritur dhe si për veteran. Logaritë është për hera parë Shqipëria që sjell medaljet mëdhaja për Shqipërinë. E vërtet është. Ne jemi edhe duke parë video ndërkohë paralel. Indrit, si ka qenë për ty ky vit, në fakt nga ana sportive? Realisht, unë me vetën time hajnat me vetën dhe jo me kundërshtarët. Dikush për shumë po krason vetën e më unë se krasë kur ma si sportist. Unë duaj që çdo vit tjetë hala më i bukur dhe më i lartë se sa viti që kaloj. Realisht, dëmtimet janë pak të dhimshme dhe të lënë pas. Por... Se është një sport i cili ka rrezik? Ka rrezik, gjithmonë Federata Botërore mundohet të bëjë ndjekje rregulluara që të jetë larg dëmtimeve. Por disa të vogla ndodhin edhe në balet, thyet gishti. Patjetër. Të kërcesh do thyesh. Dhe jo në judo. Dhe realisht ka ky vit ka qenë vit i suksesshëm, por nuk arrita dot të kualifikosha për në Paris, sepse lojët olimpike që shkuan, unë kisha krisë brinjen, edhe kam shkuar me brinjë krisur dhe kam bërë një ndeshje shumë të mirë, edhe nga minutat e fundit që kam qenë përfitore, më jep një dhimbje. Edhe për 10 sekonda fitoja. Vetë një moment mbjem një dhimbje brinjës saqë nuk kam pas mundësi të u mbrija lart. Nuk ke pas mundësi lëvizje. Edhe më kapi mes ndeshjes se prita fare dhe një vit kam qenë pauzë, kundërshtarët e mi kanë qenë gjatë gjithë kohës duke marr pikë për në Olimpiadë dhe nuk arrita dot për në Paris. Dhe realisht ky katërvjeçar që do jetë nga janari mbrapa do jetë katërvjeçari im i fundit i karrierës time që do bëj maksimumin që për të qenë